Përshëndetje nxënës, jam Ilem Shevqeti, mësimdhënësi matematikës. Sot para jush do të paraqes njësi mësimore shkalla e probabilitetit. Ka njësi e kaluar mësimore, patëm eksperimenti dhe ngjarja. Tani për disa ngjarje do të shohim që ato t'i vendosim në shkallën e probabilitetit dhe do të shohim llojet e tyre. Pra, njësia mësimore shkalla e probabilitetit, rezultatet e nxënit të lëndës për këtë njësi dallon shkallën e probabilitetit në ngjarjet e dhëna dhe përcakton vlerat e tyre. Njësia mësimore ndodhet në tekstin Matematike 8, faqe 74 dhe 75. Llojet e ngjarjeve mund të jenë, pra një ngjarje mund të jetë ngjarje e sigurt, mund të jetë e sigurt, mund të jetë e kundërta e saj, mund të jetë ngjarje e pamundshme, mund të jetë ngjarje pak e mundshme ose mund të themi ngjarje më pak e mundshme, mund të jetë ngjarje me gjastë të barabartë dhe ngjarje shumë e mundshme ose ngjarje e mundshme. Domethënë kjo është më shumë se 50% e mundshme, kjo më pak. Ndërsa këto të trija janë të fiksuara në një vlerë të caktuar që do të shohim atutje. Ngjarjet kanë gjasa të ndryshme që ato të ndodhin. Pra, që një ngjarje të ndodh ka gjasa të ndryshme. Probabilitet, pra domethënë gjasë. Probabiliteti ose gjasa, mundësia, gjasa. Një shembull do të kërcej në lartësi 10 metra është një ngjarje e pamundshme, sepse domethënë është e parealizueshme kjo. Shembull tjetër, do të bie numri 1 gjatë herjes së zarit, është ngjarje më pak e mundshme. Pse? Sepse zari, siç e dini, i ka 6 mundësi, prej numrit 1 deri në numrin 6. Tash ne do të bie 1 është gjasa e vogël që të bie 1, me që janë edhe 5 mundësi tjera. Atëherë kjo klasifikohet si ngjarje më pak e mundshme. Do të bie simboli, domethënë figura ose stema do të bie gjatë hedhjes së monedhës, është ngjarje me gjastë të barabartë, sepse tek monedha janë 2 anë, mund të bie ose numri ose figura. Prandaj është ngjarje me gjastë të barabartë. Do të mësohem të drejtoj veturën, në një moshë të caktuar, pra është e mundshme që njeriu të përfitojë shkatësitë e drejtuarit të veturës. Është ngjarje e mundshme, pra ka gjasa të mëdha që kjo të ndodh. Nesër do të lind dielli, është ngjarje e sigurt, domethënë se kjo është një proces në fenomen natyror. Tani shkalla e probabilitetit. Ngjarjet që i përmendëm 5 llojet i kemi vendosur këtu si të shkallëzuara. Ngjarje e pamundshme dhe shënohet 0. Domethënë është një pikë e fiksuar 0. Gjasa është, probabiliteti është 0. Ngjarje pak e mundshme ose ngjarje më pak e mundshme është prej 0 deri tek 1/2. Domethënë këto vlerat këtu janë caktuar dy vlerave orientuese, po krejt vlerat këtu janë të mundshme tek ngjarja e dytë, lloji i dytë i ngjarjes. Ngjarje me gjastë të barabartë, 1/2, kjo është vlerë e fiksuar, 1/2. Këtu nuk ka tutje apo tutje, po veç 1/2. Siç është rasti me monedhën. Ngjarje e mundshme ose shumë e mundshme është prej 1/2 e tutje deri tek nishi. Edhe ngjarje e sigurt kur edhe probabiliteti i saj është 1. Vlerat e probabilitetit. Probabiliteti një ngjarje A, siç kemi thënë edhe më parë, shënohet P klapa A dhe për këtë përdoren numrat nga 0 deri tek 1. Domethënë probabiliteti një ngjarje A është elementi i intervalit të mbyllur 0 deri tek nishi. Vlerat e probabilitetit për disa ngjarje. Nëse A është një ngjarje e pamundshme, probabiliteti i saj është 0, si po më dha aty grafikisht. Nëse probabiliteti është ngjarje me gjastë të barabartë, atëherë probabiliteti i ngjarjes B është 1/2. Nëse C është një ngjarje e sigurt, probabiliteti i saj është 1. Për ngjarje dy llojet e ngjarjeve tjera, domethënë ka vlera tjera ndërmjet tyre. Shembull, caktoni probabilitetin e ngjarjeve të dhëna dhe vendosni ato në shkallën e probabilitetit. Ngjarja A, nëse vraponi, do të kalon 100 metra për 5 sekonda. Siç e dini, rekordi në 100 metra është përafërsisht diku ka 8 sekondësh, nëse sa më kujtohet, por kjo 5 sekonda është një gjë e pamundshme për 100 metra, deri tani s'ka arrit askush. Edhe vendosim A këtu. Vendosim ngjarjen A tek 0. Probabiliteti i ngjarjes A është 0. Ngjarja tjetër, personi i parë që do të atakosh do të jetë më i vjetër se ti. Këtu e kemi parasysh që një person që do të atakosh mund të jetë më i ri se ti, mund të jetë i barabartë me moshë me ty, dhe mund të jetë
me i vjetërsit. Dhe me thonë, këto dy rastet e para, i barabart me ty edhe me i ri, bëjnë më shumë se 50%, prandaj këtë e klasifikojmë me gjasë jo shumë të madhe. Pra paraqisim tek ngjarjet më pak e mundshme. Por në më pak e mundshme ka tolerancë të madhe, domethënë deri këtu, deri këtu, por ne kemi vendosur të bën orientimisht, domethënë është më pak se 50%, më pak se 1/2. Ngjarja tjetër C, nëse rrekullis zarin do të bie njëri prej numrave 1, 2, 3, 4, 5 ose 6. Këto janë krejt mundësitë tek zari, prandaj kjo ngjarje është 100%, është e sigurt që kur të rrekullisim zarin njëri prej këtyre vlerave do të bie. Edhe kemi vendosur të si ngjarje të sigurt, probabiliteti i kësaj ngjarje është 1. Ngjarja D, Gjermania do ta mund Anglinë në futboll me rezultat 11-0. Domethënë kjo është një situatë kur kemi ekipet që janë cilësore në futboll dhe mund të themi që kjo është vështirë e mundshme, por që natyrisht që nuk mund të themi që është e pamundshme përderisa zhvillohet ndeshja, mundet me pas edhe rezultat që mund të themi paksa të çuditshëm. Atëherë, këtë cilësojmë si ngjarje shumë pak të mundshme, ngjarje më pak e mundshme. Domethënë themi tek kjo ngjarja diku këtu ose halo më këtu, ngjarje më pak e mundshme. Ngjarja tjetër, gjatë javës së ardhshme nuk do të mungosh në mësime. Është fjala për nxënësit me vijim në mësime në sistemin shkollor në kushte normale, domethënë do të ishte një ngjarje shumë e mundshme që nuk do të mungosh, ose që e cilësojmë e mundshme. Edhe vendosim këtu të ngjarjet e mundshme, tash këtu ka një tolerancë prej 1/2 deri tek 1, po ngjarjet e caktuara e kanë vendin këtu në këtë interval. Ngjarja F, pushimet verore do t'i kalosh në vendindje, edhe kjo një ngjarje prej këtyre që janë të mundshme. Parafërsisht në këtë intervalin të ngjarjet e mundshme. Ngjarja tjetër, automobili do të ndalojë në dritën e kuqes të semaforit. Domethënë kjo situatë është normale, domethënë është normale që automobili të ndalojë në dritën e kuqes të semaforit, edhe kjo ngjarje është bukur e mundshme. Shumë e mundshme ose e mundshme, e vendosim këtu tek ngjarjet e mundshme. Nëse do të thoshim që nuk do të ndaloj, atëherë do të kishim shumë pak e mundshme që përjashtohet mundësia edhe që dikush ta bëj atë shkelje të caktuar. Ngjarja e fundit H, nëse hudhet monedha, do të bie numër. Tash kur hudhim monedhën, mundet me ra numër ose figurë. Atëherë gjasa këtu është me gjasë të barabartë 1/2. H ne vendosim tek ngjarjet me gjasë të barabartë, tek 1/2. Për këtë njësim si more pyetje dhe detyra, një, cilat janë llojet e ngjarjeve, domethënë i patë më herët nga prezantimi, cilat janë vlerat e probabilitetit, e treta, shkruaj një ngjarje të sigurt, një ngjarje të pamundshme edhe një ngjarje me gjasë të barabartë. Mundohuni me formulu nga një ngjarje për këto 3 raste që janë vlerat të fiksuara. Sukses nxënës, mirë pafshim në njësitë tjera mësimore.